Të jetosh me sëmundjen e rrallë të hemofilisë mund të bësh një jetë krejt normale dhe pa pengesa nëse merr siç duhet trajtimin. Muzikanti Arber Neziri është pjesë e orkestrës simfonike të radiotelevizionit shqiptar, një herë është edhe pacient me hemofili. Ai është shumbulli tipik se si kjo sëmundje nuk arrin të ndihet në trup nëse kurohesh në mënyrë korrekte. Një hemofilik që nuk trajtohet në mënyrë korrekte bëhet invalid dhe nuk mund as të shkojë në shkollë, as të shkojë në punë, as të ketë një jetë sociale normale. Mungesa e trajtimit realisht e nxjerr një pacient me hemofili jashtë kontekstit social dhe normalisht i rrezikon jetën drejt për drejt. Hemofilia është mungesa e faktorit 8 ose 9, një çrregullim gjenetik që sjell mungesën e koagulimit të gjakut tek ta pacient. Në vendin ton diagnostikohen 3-4 pacientë rinj çdo vit dhe aktualisht kemi 270 pacientë me këtë sëmundje. Një pjesë e hemofilikëve, të këtij numri të hemofilikëve kanë emigruar për shkak të mungesës së kurimit ose të kurimit jo të vazhdueshëm në mënyrën e dur. Ndryshimi është si dita me natën, do të them. Jetë normale apo rreziku për jetën. Aktualisht nevojat e trajtimit me faktorin 8 po mbulohen për këtë pacient në kushte jo traume, por Arbri thotë se ka fëmijë me hemofili të rënd, që nuk mund të shkojë në shkollë për shkak të hematomave nga gjakderdhja spontane dhe pa pasur traumë.